Diplomacie, prandaj është puna diplomatike për të shpjeguar pozicionin, për të përfituar nga situata dhe për qenë konstruktiv. Prandaj, duke parë këtë, dhe keni të drejt, natyrisht që gjërat janë duke u tensionuar në atë pjesë, unë mendoj që duhet të treguar të paktën një mirëkuptim, apo të jepet një shenjë, një sinjal, se Kosova është gatshme të jetë në kontakte që i kërkon bashkimi Europian, shtetë bashkura, bashkësia ndërkombëtare në përgjithësi, dhe se është gatshme të takohet. Unë nuk shoh asgjë të keqe që t'i përzihet në mënyrë pozitive ftesës së bashkimit Europian, ndërmjetësuesit në bisedime. Natyrisht është më rëndësi të dihet për gjendjen e policëve tanë, ka informacione se ata janë trajtuar në mënyrë brutale. Shpresoj që zoti Jetici, ambasadori Jetici, do të ketë mundësi që të vizitoj, do t'ju mundësohet kjo, ndonë se gjithmonë... Është pranëmbruar që mund ndodhë nesër një vizitë? Mund të ndodhë, ndonë se... Po e them me sërbet, me politiket në sërbet, me politikanët sërb, sidomos tani me presidentin sërb, është vështirë të besohat se do të arrijë çfarë do qoftë. Por, po them, pa marë parasysh rezultatin e kësaj vizitur, mendoj që përgjigja do duhet të ishte pozitive. Ky është mendimi. Dhe, zonë Spaju, a kemi shfrytzuar, sa do pak këtë, ta quajmë kështu, taktizimin diplomatik që ju po e quajnë pra shumë të rëndësishëm, marë parasysh se kryeministri Vend Albin Kurti gjithmonë është thirrur në zbatim të ligjit dhe kushtet të qmërisë të Republikës së Kosovës në veri të vendit. Por kjo, pavarësisht të deklarimeve, solli një reagim të ashpër të partnerëve ndërkombëtar. Pra, a kemi lozur mirë nëse mund ta quajmë kështu në aspektin diplomatik në gjithë këto zhvillime? Mund të them që kemi qenë paksa të shtangur në këtë aspekt. Kemi mundur, kemi pasur hapësirë që të paktën me Shtetet Bashkuara të Amerikës të ruajmë raportet si që kemi pasur gjithmonë. Këshillat që vijnë nga Washingtoni nuk janë kundër Kosovës, sepse ne kemi një partneritet historik me Shtetet Bashkuara të Amerikës, jemi pjesë e gjeostrategjisë së Shtetet Bashkuara të Amerikës, andaj nuk kemi pse të druajmë, do të thënë nga në aspektin e asaj që të mos dëgjojmë këshillat që na japin partnerët tanë. Unë mendoj që ka pasur hapësirë që kjo të mos ndodhë, ndoshta duke bërë edhe disa lëshime të vogla, paktën kozmetike për të dëshmuar se ne jemi konstruktiv dhe dëshirojmë të kemi një raport si që kemi pasur, natyrisht duke mos dëmtuar interesat e shtetit Kosovës për pjekjet për stabilizim dhe shtrirjet suverenitetit edhe në atë pjesë të vendit. Zonë Gjini, si qeni informacion pra se mund të ketë mos përgjigje të ftesës nga ana e shefit të diplomacisë europian, Josep Borrell, që Kurti dhe Vučić të thirën në një takim.